أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Falënderimi absolut I takon Allahu te bareke ve taala, përshëndetje Allahu xhalla ve ala dhe mëshira Allahu qoftë mbi më të mirën e pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij ndershme dhe gjithë ata të cilët e ndjekin me të mirë deri ditën e gjykimit. Vazhdojmë me lejen Allahu te bareke ve taala në vargun e ligjëratave në shpjegimin e librit Kitabu Tauhid, libri i njësimit Allahu xhalla ve ala te autorit Muhammed ibn Abdul Wahhab. Allahu e mëshiroft. Dhe kemi mbet të kaptina e 4 el khaufu min e shirk, frika nga shirku. Edhe tham se Hoxha ka pru këtë kaptin nga se para kësajna e ka pru e vlerën e tauhidit dhe se kush vdes me tauhid futet në xhennet. Mirë, pse ka pru khaufu min e shirk, frika nga shirku, nga se prej shirkut janë frigue pejgamberët e Allahu xhalla wa ala. Pejgamberët e Allahu te bareke ve taala janë frigue. Allahu xhalla wa ala ka thonë për gjithë pejgamberët, "Walau ashraku la habita anhum a'maluhum." Sikur ata pejgamberët kishin bërë shirk, do të asgjësoheshin veprat e tyre. Allahu xhalla wa ala sura Zumar ka thonë, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika." Vërtet o ti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të shpall tyje wahy, shpallën nga Allahu xhalla wa ala dhe atyre të cilët kanë qenë para tyje prej pejgamberëve. La in ashrakta, domethënë Allahu xhallahu alaihi thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti jena të thon, po edhe atyre para ti kena thon çështu direkt. Wala in ashrakta, nëse ban shirk, na ta zgjësojnë aty veprën. Na ta zgjësojnë ti e veprën. Thot Muhammed ibn Jarir, Ebu Ja'far, komentatori më i madh I tefsirit. Komentatori më I madh I tefsirit. Andaj thot Ibn Kathiri, kërejtje në fukara për tefsirin e kujna e Tabariut. Ska tefsir ftir tokës, shka nuk mbështetet te Tabariu, sa që disa djetarë kanë thonë, çdo tefsir shka e lexoni. Dhe nuk gjendet te Tabariu, nuk është tefsiraj. Nuk është tefsir. Çka ka thonë Tabariu në këtë komentin e këtij ajetit? Ka thonë Allahu xhalla wa ala ka kërcënuar pejgamberin e vet. Megjithse e ka mbrojt pe shirkut. Çka ka dashur me na thonë? Ka dashur me na thonë Allahu xhalla wa ala, unë të dashurin tem, ata të cilët e kam mbrojt pe shirkut, ata të cilët e kam qu alarmues prej shirkut, supozimisht jena të thonë Allahu xhalla wa ala, se nuk bie robi jam shirk, po supozimisht meron shirk, ja asgjësoj veprat, wala takunanna min al-khasirin. Dhe sigurisht që kime qenë prej të dështumve, të humburve. Thot Ebu Ja'far Tabariu, thot nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, krijesa më e mirë ftir tokës, zotriu I pejgamberëve, zotriu I krijesave, më I miri I njerëzve, nëse ban shirk, Allahu xhalla wa ala nuk ja merr parasysh asnjë mund. Çka thu për mua edhe për ty? Çka thu për mua edhe për ty? Andaj Hoxha e ka pru për këtë kaptin. Edhe meselën çka ka më nxjerr pastaj se njerëzit më të mirë ftir tokës nuk kanë qenë të garantuar nga shirku. Nuk kanë qenë të garantuar nga shirku. Andaj ka thonë Hoxha, el mes'alatul azime, sualu Ibrahime, Allah e xhalla wa ala, en yujannibahu min ash-shirki. Ka thonë një mesele e madhe është këtu, se Ibrahimi, Khalilullah, I dashmi Allahut, I ka thonë, çka ka thonë? Rabbi gjinubni, o Zot, largon prej shirkut, rujum prej shirkut. Andaj ka thonë Ibrahim ibn Yazid e Tejmi, një prej djetarëve të mëdhej, që ka thonë? Ka thonë nuk sigurohet nga belaja askush pas Ibrahimit. Nëse Allahu xhalla wa ala Ibrahimin, çka e ka zgjedh, në dunja e ka lënë të friksuar, nuk e ka lënë të qetë, nuk e ka siguru. Ka thonë nuk sigurohet pas kësaj në api belajas kërkush. Nuk sigurohet kërkush. Ka thonë Hoxha, ka thonë Allahu te bareke ve taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu xhalla wa ala ka thonë, Allahu nuk ja fal askujna t'i bëhet shirk,
nëse ai ban shirk Allahu xhalla wala. Dhe çka është mi bë shirk Allahu xhalla wala? Na e kena përmend definicionin e shirkut, se çdo sen çka i takon vetëm Allahut. Nëse dikush ja drejton dikujt tjetër, kush do koftaj, prej melaçeve, prej pejgamberëve, prej njerëzve të mirë, prej sistemeve, prej ideologjive, prej mendimeve, prej fjalëve, çka do qofshin ato, çka do qofshin në mënyrë absolute, qoftë edhe hoxh, qoftë edhe dietar, qoftë edhe mëdhëb, cili do qoftë ai mëdhëb, nëse i takon diçka vetë Allahu xhalla wala, dhe ai ja drejton këtina, i ka bërë shirk Allahu xhalla wala. Allahu ka thonë nuk e fali këta. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dhe pos kësajna Allahu xhalla wala ja fal kujt na doje. Çka është pos kësajna? Dietar kanë thonë pos kësajna është çdo mëkat çka mundet me bë i biri Ademit. Pos shirkut. E mëson definicionin e shirkut. Prej skaj dhe në skaj. Çka s'hin shirk, Allahu xhalla wala kreti fal. Kreti fal. Kjo është me tekst Allahu xhalla wala. Do të thonë çka nuk hin shirk, çka i takon Allahu xhalla wala. Nëse robi ja ka dhënë hakin Allahu xhalla wala, prej cilësive dhe adhurimit, dhe se e ka njësu si krijues Allahu xhalla wala me 3 llojet e tauhidit, dhe është njëllos me gjitha gjunahet që ka mundën me ekzistue, është ngarkue te i mase, Allahu xhalla wala mundet me fal. Allahu tebaraka ve taala mundet me fal me mëshirën e tij të madhe. Andaj dietarët kanë thënë se mesela më e madhe që na duhet me qenë syçel, vigjilant, shumë të kujdesshëm, shumë të zellshëm, me përsërit dhe me mësue vazhdimisht është ruajtja nga shirku dhe realizimi i tauhidit Allahut xhalla wala. Ka thënë Allahu xhalla wala duke transmetuar fjalën e Ibrahimit alayhis salam, ku ka thënë wajnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Ka thënë Ibrahimi alayhis salam, o Allah, o Zoti im, largon mua, wajnubni në gjuhën arabe është ij'alni fi janibin. Mbanë mua, janib është një anë dhe janib ana tjetër. Ibrahimi alayhis salam ka thënë, o Zot, shirku banë leje shirkun me një anë dhe mu me një anë shumë larg shirkut. Pse? Innahunna qad adlalna kathiran min an-nas. O Allah, këta putat, idhujt i kanë deviju shumë prej njerëzve. Dietar kanë thonë, idhujt nuk i kanë deviju njerëzit, se idhujt as nuk flasin, as nuk dëgjojnë, as që i kanë mundësi me lëviz, apo ato janë të formuar, të krijuar prej dorës njeriut. Mi po qish komentohet innahunna adlalna kathiran min an-nas, ata kanë deviju shumë prej njerëzve. Do me thonë, njerëzit të cilët i adhurojnë këta, i kanë detyruar dhe u kanë zbukuruar tjerëve me adhuru këta. Innahunna qad adlalna kathiran, shumë prej njerëzve. Shumë prej njerëzve. Andaj Ibrahimi këtu ka thonë, këta i kanë deviju shumë prej njerëzve. Muhammed dhe Habe kanë nxjerrë për kësaj se shumica ka shkojnë. Ka shkojnë shumica? Ka batili shkojnë. Andaj Ibn Gjauzi, Abdurrahman Ibnul Gjauzi, një prej dietarëve të mëdhenj, ka thonë të emeltul khalqa kullahu, ka thonë jam meditue në krijesat, gjithë krijesat e Allahu xhalla wala. Thotë dhe kam kuptu se shumica prej atyre janë sikur mos me ekzistue. Pse? Pse shumica atyre janë si mos me ekzistu? Se kur nuk ndalën me mendue se çka ka lip Allahu xhalla wala prej tyre. Nuk ndalën krijesat e Allahu xhalla wala me mendu çka ka dash krijuesi i tyre prej krijimit të tyre. Njeriu çdo ditë duhet me u ndal dhe me meditu, a thu Allahu xhalla wala, pse më ka krijuar? Çka kërkon prej meje? Sahabit çështu masi e kanë pranuar Islamin, masi kanë bërë luftë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kundër mushrikëve, masi Islami është rënjoz në zemrat e tyre, prap janë ulë dhe kanë meditu këtë çështje. E kush janë sahabit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anhum wa radu an, ka zbrit për ata. Allahu është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allahun xhalla wala. Andaj thotë Ibn Gjauzi, i ku meditu shumicat e krijesave janë sikur mos me ekzistue. Pse? Nuk meditojnë Allahun xhalla wala, nuk nalën me këshir se Allahu xhalla wala çka ka dash prej tyre. Andaj pejgambert e Allahu xhalla wala e kanë kuptuar këtë çështje dhe e kanë lutur Allahun xhalla wala që ta ruajnë
ruje prej shirkut. Çka ka thonë Ibrahimi? Wa baniya. Dhe pasardhës të mi. Dietar kanë thonë Ibrahimi nuk ka pas shumë pasardhës, Ishakun dhe Ismailin. Mirë po dietar kanë thonë wa baniya, këtu përfshihet gjithë pasardhësit e Ibrahimit alayhis salam. Edhe na përfshimin lutjen e Ibrahimit alayhis salam. Disa dietar kanë thonë se kjo lutje ka qenë edhe prej mëshirës se Allahu xhallahu ala ka përshkruajtur Ibrahimin Awwah, shumë që ka dënes. Awwah në gjuhën arabe është ai i cili ban shumë. Pse? I ka pas frikë Allahu xhallahu ala tepër. Shumë i ka pas frikë Allahut te baraka wa taala. Dhe prej mëshirës dhe shka ju kena dhimbë shumë Ibrahimit edhe na. Ka thonë, o Allah, ruji bitemi edhe mua prej shirkut. Edhe Allahu xhallahu ala ja ka pranuar doajën, ka thonë illa dhalimin. Pos zullumçarëve. Pos zullumçarëve kjo lutja jote nuk i kap zullumçar. Andaj hoxha ka nxjerr për një dobi për këtë ajetit se besimtari duhet me qenë shumë i dhëmshëm për njerëzit. Shumë mi udhim njerëzit. Pse? Nga se njerëzit Ibn Qayyim ka thonë fundja, kulminacioni njerëzit janë viktime kujna e iblisit. Viktime e iblisit. Mos me pasën iblisi, njerëzit çka do të banin? Do të adhuronin Allahun xhallahu ala. Andaj armiqësinë që e kena na e kena direkt me iblisin. Direkt me iblisin. Andaj njerëzit janë viktime e iblisit. Ignoranca e tyre i ban mu bë viktim e iblisit dhe adhurojnë iblisin me fotografi ndryshme dhe nuk ja drejtojnë Allahu xhallahu ala adhurimin. Andaj na, edhe çdo kush që i ka dhënë Allahu mendje dhe inteligjencë dhe adhurim dhe Allahu xhallahu ala dhe e ka furnizuar me islam, duhet mi udhim njerëzit. Duhet mi udhim njerëzit. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që Allahu xhallahu ala e ka qetësue. Çai ka thonë? La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ki me shkatru vetveten tënde, pse nuk bëhen ata besimtar. Para mendo ku ka mri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu te baraka ve taala i cili e ditë mbrëmshmën dhe të jashtëmën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka shtir. Allahu xhallahu ala ka fol me të mbrëmshmën. Shakon mrenda gjoksit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bakhi'un nafsak, ki mu shkatrua. Pse ki mu shkatru? Ella yakunu mu'minin, pse ata nuk bëhen besimtar. Dëshira e flakt ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit mu bë besimtar. A e kena na këtë dëshirë? A e kena na këtë dëshirë? Duhet sicili me hulumtue dhe me lip në zemrën e tij. A e kena na këtë dëshirë? A mundohemi njerëzit me gjitha fuqinë që ne ka dhënë Allahu xhallahu ala me i kthie tauhidin Allahu xhallahu ala, njësimin Allahut te baraka wa taala. Dhe kur të lutmi o Zot runa prej kufrit dhe shirkut dhe nifakut, me thonë o Zot ruaj edhe njerëzit prej shirkut dhe kufrit dhe nifakut. Pse? Janë viktime e iblisit ata. Ata janë viktime e ignorancës. Ata janë viktime e zbukurimive të shejtanëve të cilat ja u bojnë përmes me adhuru Allahun te baraka wa taala. Dhe na i kena i rrek pejgambert e Allahut xhalla wa ala. Andaj hoxha i kanë nxjerr këto kuptime prej kësaj doajet pejgamberit sallallahu pe Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Hoxha e ka prua Muhammed al-Wahhabi një hadith i cili ka të bëjë shumë me musliman. S'ka të bëjë me mushrik. Nuk ka të bëjë fare me mushrik. Cili është hadithi? Hadithin që ne transmeton Imam Ahmedi në Musnad. Hadithi është i folur tek hoxhallar, mirë po Hoxha Ibn Hajar al-Asqalani e ka bë hadithin të mirë, e ka bë hadithin sahih. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu aleikum ash-shirku al-asghar. Sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë më shumë diçka fregona për juve është shirku i vogël. Akhwafu ma akhafu aleikum. Më shumë diçka frigohen për mua, për juve, është shirku i vogël. Dietar kanë thonë këtu hin musliman. Në këtë hadith nuk hin mushrik. Pse? Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë akhwafu ma akhafu aleikum. Mas shumë diçka kanë frikë për kan? Për juve, kujna? Sahabeve. Sahabët kush janë? Njerëz më të mirë fytyrë tokës. Sallallahu alaihi wasallam friksohet për shokët e vet, mos merron shirk të vogël. Çka është shirku i vogël? Kanë thonë dietar, shirku i vogël është riaja. Dhe kjo jo me tefsirin e dietarëve, po me tefsirin e vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjasë ka ardhur fesu ile dhe u shpit, çka është shirku i asghar ya Rasulullah? Çka është shirku i vogël ya Rasulullah? Tha ar-riya'u.
Syefatësia. Syefatësia. Çka është syefatësia? Dietar kanë diskutuar gjanë gat për syefatësinë. Ka diskutuar gjanë gat Ibn Qayyim. Ka diskutuar nxënës Ibn Qayyimit Ibn Rajab Al-Hanbali, i cili ka shpjeguar 40 hadithet e Imam Nawawiyut rahimahullah. Ar-riya është syefatësi. Dietar kanë thënë riaja nuk nxjerr prej feje. Nuk nxjerr prej feje. Definicioni i riajës është me vë veprën për hir të shive të njerëzve. Në gjuhën arabe ria është prej të pamës, me të pa dikush. Mirë po dietarët në ria e kanë futur edhe ndëgjimin. Edhe pse fjala nuk e përfshin, mirë po sheriatikisht përfshihet. Pse? Kanë thënë se njeriu e sinon adhurimin për sytë e njerëzit apo për veshët e njerëzve është njësoj. Vetëm se veshët është kur personi apo sytë nuk janë prezent. Për shembull, nëse ti lidhës edhe i fal dy recate dhe e ki për qëllim me të pa filani apo me të pa një grup për njerëzve, është e barabartë nëse ki dëshirë me të dëgju njerëzit me të mirë. Nëse ki dëshirë që këtë adhurim çka e ban, me thonë njerëzit, mashallah filani kështu dhe kështu prej veprave i bake. Kjo në gjuhën arabe quhet er-riya. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është friksu për ashabët e tij, për shokët e tij nga riaja. Dhe kjo argumenton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ju ka dhënë qetësi shokëve të tij. Nuk ju ka lënë me u qetësue. Na e përmendëm hadithin se Allahu xhallahu ala nuk i bashkon dy siguri dhe dy friga për robin. Ose friksohet në dunja, ose friksohet në ahiret. Nëse është i sigurt në dunja, ka mu friksu atje. Nëse është i sigurt këtu, ka mu friksu atje. Akhwafu ma akhafu aleikum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar dhe i ka edukuar sahabët e tij në këtë çka na mundomi me kthia prej gjurmëve të sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që me pas frikë nga syefatësia, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thujt e shirku el asghar. Dietar kanë thonë pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thujt shirkul asghar? Ka thonë se kjo është derë për me të kaluar te shirku el akbar. Shirk i vogël, mirë po ta çel derën për tek shirku i madh. Pse? Se shirku i madh çka është? Me bë veprën kristal për tjetër kam. Kjo është shirk i madh. Kjo është shirk i madh. Nëse e bën veprën për Allahun, e di që është vepra adhurimi të kanë Allahu xhallahu ala. Mirë po, e zbukuron për hir të syve të njerëzve, kjo është ria. Kjo është ria. Dietar kanë thonë vepra kur bëhet për sytë e njerëzve i ka dy gjendje. Gjendja e parë është kur t'ja nise veprën me e bë vetëm për hir të syve njerëzve. Kjo është batil me pajtimin e këtë dietarëve. S'ka është problem hiç në atë vepër. Nëse e bën një vepër dikush vetëm për njerëzit, vetëm për me mor lavdrata, kjo është batil, e kot, pa vlefshme. Tek Allahu xhallahu ala nuk pranohet. Dhe për këtë është hadithi i Muslimit ku ka thënë Allahu xhallahu ala në hadith qudsi, ana aghna shuraka'i ani shirk. Un jam më i pavarur për ortak. S'kam nevojë me mba ortak. Faman ashrakani, kush mban mu ortak në veprën e tij, taraktuhu wa shirka. E la ata dhe shirke dhe ortakin të cilën më ka bë mua. Nëse vepra fillohet me nijet për sytë e njerëz apo veshët e njerëzve është batil. Nëse vepra fillohet për hir të Allahu xhallahu ala, mirë po, pas fillimit kalon dikush apo njeriu t'i vën vezvese që me zbukuru adhurimin për hir të njerëzve, dietar kanë thonë edhe kjo i ka dy gjendje. Nëse e lufton vetveten, e fiton shpërblimin plot. Nëse lëshohet me ria, nëse shlohen si e fatësi, ata riprishet këtë vepra. Do të thonë gjendjet janë dy dhe e dyta ka dy gjendje. Nëse fillon për njerëz i krejt, është batil. Mundi shkon huç. Nëse e fillon për Allah, po pastaj i vin vezveset për njerëzi, këto janë dy gjendje. Nëse mundohet me luftu me vetveten, me luftu e shejtanin, ata fiton shpërblimin për shkak të mundit. Dorsa nëse lëshohet dhe fillon dhe haron se ka fillu veprën për hir të Allahut dhe anis dhe krejt ibadetin e ban për hir të njerëzve, atëherë vepra e tij nuk pranohet te Allahu xhallahu ala dhe kjo është një rrezik shumë i madh. Pastaj hoxha e ka pranuar hadithin e Ibn Mesudit radhiyallahu anhu dhe kjo hadith është shumë me rëndësi ta mondi
men këtë hadith nga se hoxha e ka pru këtë hadith dhe në fund e ka shpjegu, ka thonë sa afër është xheneti dhe xhenemi për një rob të Allahu xhallahu ala. Ibn Mesudi radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dhe hadithin transmeton Buhariu, ka thonë men mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan. Kush vdes dhe ai është duke lut me Allahun xhallahu ala niddan, dikan me Allahun xhallahu ala. Çka është nidda? Nid në gjuhën arabe është i ngjajshëm. I ngjajshëm me dikan. Allahu xhallahu ala ka thonë wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Mos i bani Allahu xhallahu ala ortak, ngjajshëm. Wa antum ta'lamun. Dhe ju e dini. Çka dini? E dini se s'ka Allahu xhallahu ala ortak. Na kemi thonë se Allahu xhallahu ala në Kur'an ju flet njerëzve me ata që e pranojnë për me i sjell te ajo që nuk e pranojnë. Ata e dinë se është veç një krijues. Ala lahul khalq. Ati i takon krijimi. Çka nuk pranojnë njerëzit? Nuk pranojnë gjykimin. Nuk pranojnë adhurimin. Andaj Allahu xhallahu ala ka thonë la taj'alu lillahi andadan. Mos ju bani Allahut andada. Ortak dhe ngjajshëm me Allahun xhallahu ala. Wa antum ta'lamun. A dim na gjithë se Allahu nuk ka ngjajshëm, s'ka ngjajshëm me Allahun xhallahu ala. Laysa kamithlihi shay. S'është askush se Allahu xhallahu ala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men mata, kush vdes, andaj çira hoxha sa preciz ka qenë. Njëri prej neve e ka xhenetin dhe xhenemin sa e ka penin e kpucës. Pse? Se vdekja është e panjohur për neve. Ti mundesh prej dere mos me dal. Ti mundesh mëngjesi mos me taku. Sa njerëzi nuk i takon mëngjesi. Sa njerëzi nuk i takon mëngjesi apo nuk i takon mbrëmja. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka edukuar me edukatën më të lartë shokët e tij, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ka zhvesh prej ignorancës në mënyrë absolute. Ja u ka hek petkun e ignorancës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxhin lamtumirës ka thonë çdo send e xahiletit është nën këmbët e mia. Do të thonë pejgamberi alaihi salam s'ka lënë send pi xahiletit vetëm se ka shkel me këmbët e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe na duhet mu kthin ata çka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se shejtani i ripërtrin ignorancat e ndryshme vazhdimisht. Dhe njerëzit me ignorancën e tyre dhe me gafletin e tyre kthehen pa e ndi në ata që ka qenë ignorantat. Andaj, kush vdes duke e lutë Allahun xhallahu ala dhe me Allahun dikan tjetër, që ka thonë dekhalen nar, futet në zjarr. Dekhalen nar. Mes shikoni hadithin, sa është preciz. E lutë Allahun dhe dikan tjetër dhe vdes në këtë gjendje, dekhalen nar. Ku është arsyetimi me ignorancë? Hoxha kanë nxjerrë për këtë hadithit këtë dobi. Shire sallallahu alaihi wasallam, a lën diçka pejgamberi alaihi salam pas çarrua. Lut dikan me Allahun dhe vdes në çat gjendje, dekhalen nar, drejt në zjarr xhenemit shkon. Ku është arsyeja? Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e prunin një fjalin mes kësajna dhe kësajna? Qase kjo është çështje më madhështore, nuk arsyetohet askush me ignorancë në këtë kaptin. Në këtë kaptin nuk arsyetohet askush me ignorancë. Kena me përmend mënyrë më të gjatë të fjala, të tefsiri fjalës la ilaha illallah, mirë po shikoni hadithin. Shikoni hadithin me mate dakhala an-nar. Ska pru mes mate, mes vdes dhe veprës shirkut dhe zjarrit diçka tjetër. A sallallahu alaihi wasallam s'ta kalon diçka pa nas sharruar. Pastaj ka pru hadithin tjetër nga Xhabiri ibn Abdullah, të cilin hadith e transmeton Muslimi. Ka thënë sallallahu alaihi wasallam, men laqiya Allah, kush e takon Allahun, la yushriku bihi shay'an, nuk i ban Allahu xhalla wala shok asgjë. Men laqiya Allah, robi mundet me taku Allahun xhalla wala në çdo çast. Andaj është transmetuar prej selefit. Men mata faqad qamat qiyamatu. Kush vdes, është ngrit kiameti për ata. Ka ndodhur kiameti për ata. Pse? S'ka të kthyer edhe një herë. Rabbirjiun, ai thot o Zot kthem pa is kthehet. Andaj ka thon sallallahu alaihi wasallam men mata men laqiya Allah, hadithi tjetër. Kush e takon Allahun xhalla wala, la yushriku bihi shay'an. Nuk i ban Allahu xhalla wala shirk asgjë.
Shire edhe këto hoxha e kanë nxjerr. Pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ka përmend vepra tjera? Pse s'ka thonë kush e takon Allahun xhallahu ala me shumë namaz, me shumë xherim, me shumë zeqat, me shumë xhihad, me shumë vepra të mira, apo me lëndje të gjunave? Çumta. Pse? Këto janë këto vepra të mira që lavdrohet robi për ato. Sallallahu alaihi wasallam ka përmend kryesorën, mat kyçin e problemit ku është. Palca ajka e problemeve ku është. Lem yushrik bihi shay, nuk I ka bë kur gjë Allahu xhallahu ala shirk, dakhala al-janna, direkt futen në xhennet. Wa man laqiyahu yushriku bihi, dhe kush e takon ata Allahu xhallahu ala yushriku bihi shay'an, I ka bë diçka Allahut shirk. Shi ka thon shay'an është diçka e pashquar. Çdo lloj shirku çka është I madh futet gët fjalë shay'an, dakhala an-nar, direkt futet zjarr. Edhe këto është ku është arsyetimi me ignorancë. Ku është arsyetimi për ata njerëz të cilët nuk e adhurojnë Allahun xhallahu ala? Ku është arsyetimi me ignorancë, apo thuaja me një shprehje tjetër, shtirja se kemi ignorancë, nga se ignoranca është ngrit nga ummeti I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith ka thënë, nuk ngritet kiameti, nuk vjen kiameti para se me u shpërnda lapsi. Çka është me u shpërnda lapsi? Me u shpërnda ilmi shumë. A ka kohë më shumë se sa ka ilmi sot? A ka kohë prej kohërave të cilat ilmi është shpërnda më shumë se sot? Vallahi nuk ka kohë. Andaj edhe dietarë të cilat kanë jetuar mes periudhës teknologjisë dhe periudhës para teknologjisë thonë nuk kena pa kësi sende. Me pas taku xhallar ton, nuk e di çka kishin arrit me këtë dituri shumë çka është mundsuar sot me këtë teknologji. Andaj pretendimi I xehlit është pretendim I kot, pretendim I pavlefshëm tek Allahu xhallahu ala. Dakhala an-nar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam direkt e ka prej. Nëse e takon Allahun xhallahu ala dhe ti I njollos me diçka ndaj shirkut, kjo është mesela e madhe, vallahi është mesela e madhe. Ditën e gjykimit ka mu pasë sa është e madhe. Kur robrit kanë me pas nevojë veç me tauhid me shpëtuar tek Allahu xhallahu ala. Andaj hoxha I ka pru këto hadithe për me tregue se sa është e friksueshme dhe sa është e pasigurt shirku, dhe sa është e pasigurt njollosja e robit me shirk, dhe sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka friksuar shokët e tina, njerëzit më të mirë fytyrtokës, që unë kam frikë për juve nga shirku. Andaj lutim Allahun te bareke ve taala që të na mundsojë me kuptue fejen Allahu xhallahu ala ashtu siç don Allahu te bareke ve taala, ashtu siç e kanë kuptuar gjeneratat e para prej sahabeve dhe tabiinëve dhe tabiinëve dhe gjeneratat prej ulemave mas të cilat kanë qenë të kapt me dhëmball pas kuptimeve të sahabeve. Lutim Allahun xhallahu ala që ta japë prej dritës tina. Tabaraka wa taala wa sallallahu ala nabiyyina Muhammedin ala alihi wa sahbihi ajma'in.